Realisht që është pastrim. Me thonë drejtën, ne po pastrojmë për ditë, jo vetëm sot. Që kur kemi marrë bashkinë, ju e dini shumë mirë që i kemi dhënë prioritet pastrimit qytetit, por jo vetëm qytetit, por edhe njësive administrative. Mi po këtë investim që është bërë këtu, të lagja 456, që është edhe, si qëtonë dhe disa, që vinë nga Gjermania, edhe në Gjermani se gjithë këtërisë. Tani, nuk duhet them që ne krasohme me Gjermani, se është krasim shumë i ma. Por ja, një gjë, vetëm një gjë, një shembull, që për të reguar që ndërgjësimi qytetarve duhet filloj që këtu, tek pastrimi janë bërë. Kemi kosh në plerave dhe ja ku janë hedhë plera. Pra, në vend se i hundë të kosh i plerave, i hundin në tokë. Në këtë investim të ri që është bërë dhe presim dhe nga fundi mujtë besoj që mbaron totalisht investim. Dhe po kështu të vazhdojmë edhe me lagjet tjera.